Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku rikthehen temat, rikthehen edhe personazhet në studion e emisionit me zemër të hapur. Do të flasim për një ngjarje të rëndë që në momentin kur ndodhi, vetëm disa orë pas ngjarjes, emisioni me zemër të hapur ka qenë ekskluzivisht me këtë ngjarje dhe bëhet fjalë pikërisht për çiftin Kastriot Dema dhe Carlota Dosena. Është pikërisht ky çift që me sa duket tërhoqi vëmendjen e gjithë audiencës njëhej pikërish për çiftin që kishin në Vil Bashtov, ose kanë më mirë në Vil Bashtov, një nga resortet më luksoze, por ngjarja e tyre bëri të bujën mediatike të një ngjarje që me sa duket ka pasur trillin e shtetasës italiane, e cila për herë të parë, disa orë mbas ngjarjes në orën 12:00, ka folur ekskluzivisht në studion e emisionit me zemër të hapur, duke thënë se ajo ishte një grua e dhunuar. Me njëherë, policia, prokuroria vendosën masën e sigurisë, burg pa afat, pikërisht për Kastriot Demën. Dhe më pas u apelua çështja dhe ai shkoi në arrest shtëpie, nga ku ne kemi bërë disa emisione maraton në studion e emisionit ton. Por me 29 korrik të këtij viti, Kastriot Dema mori pafajësinë. Për herë të parë, dosja e Kastriot Demës do të trajtohet gjërësisht në studion e emisionit me zemër të hapur dhe çfarë ka ndodhur jo vetëm me pafajësinë e Kastriotit, por paralelisht me Shqipërinë, një gjyq tjetër po zhvillohet në shtetin italian, atë për kujdestarinë e fëmijëve. Këto dhe shumë detaje të tjera që do na trondisin ditën e sotme se si një shtetase italiane vuri në lëvizje apo korruptoi drejtsinë shqiptare. Për më shumë dishni materialin e përgatitur nga kolegja ime Doriana Bezat dhe rikthehemi jo vetëm në transmetim të drejtë për drejtë nga Italia me Kastriot Demën, por dhe me specialistët e kësaj studioje. Kronikat e Zeza shpesh kanë në qendër histori të grave që dhunohen fizikisht e psikologjikisht nga bashkëshortët e tyre apo partnerët, por pak flitet për anën tjetër të historisë. Jo gjithmonë historia e pretenduar nga femrat është e vërtetë. Për inate apo interesa të ndryshme, bashkëshortët e tyre kalojnë muaj në paraburgim, derisa e vërteta del në dritë. Kjo ishte edhe ajo që ndodhi me Kastriot Demën. Më 29 janar të këtij viti ai u arrestua me bujë si i dyshuar për plagosjen me thikë të bashkëshortes së tij Carlotës. Pas rreth 10 muajsh betejë gjyqësore ai fitoi pafajësinë. Ndiqni rrëfimin. Detajet të zhvillimit të procesit gjyqësor dhe hetimor do t'i japim me mua në studio avokati Klodian Reçi, i cili ka qenë i pranishëm, nuk e njinte as pak ngjarjen në momentin që ka qenë pjesë e kësaj studie, një nga bashkëpunëtorët e emisionit me zemër të hapur, dhe më pas të gjitha dyshimet që ai hodhi në këtë studio i ka ndjekur derisa u arrit pafajësia e Kastriot Demës. Me mua në studio Klodian Reçi, përshëndetje Klodi. Përshëndetje Misurgje, faleminderit. Ju vini nga zyra e avokatëve antikorrupsion dhe detektive privat, faleminderit që jemi mua në studio. Ke pasur një hatje të holl profesionale, për sa i përket dhe ishe shumë e guximshme nga ana jote që në momentet e para, vetëm pak orë mbas ngjarjes, të deklaroje që diçka nuk shkonte në gjithë të histori. Atë që ti paralajmërove dhe që ndoqe deri ditën e sotme që ne flasim dhe për herë të parë, dosja e Kastriot të Demës do flasim për mënyrën se si është hetuar dhe se si është gjykuar kjo çështje, të bëri që sot ti je shfitimtar, ti dhe Kastrioti, sepse është një çështje që ti e ke mbrojtur Klodi deri në fund, ti dhe grupi juaj i avokatëve. Do doja të dija sa krenar ndihesh ti për këtë çështje sot. Po, s'pari fitoje drejta, ç'është më e rëndësishme, fitoje drejta dhe fitoje drejtësia te rasti i qytetarit Kastriot Dema. Për së vërtetës është i vërtetë ajo që ju prezantuat në fillim të hyrjes, duke thënë që në momentet e para në muajin janar që ne kemi qenë prezant këtu në studio, kam konstatuar që fakti nuk mund të ishte ashtu sikur se pretendoi. Pasi bëhe fjalë për një ngjarje shumë të rëndë, e cila në ato momentet e para të jepte përshtymin që mund të ishte edhe në tentativën e vrasjes. Pra edhe mund të jemi parë një neni të vrasjes për shkak marrëdhënies familjare që rreziku mund të ishte shumë i madh për personin në tim, pra për Kastriot Demën. Por nga ajo që pash, nga mënyra se si kishin ndodhur gjitha situatat dhe nga vetë deklarimi i viktimës, më krijoi dyshimet, të cilat më vonë u konfirmuan
edhe nga gjitha aktet provuese, nga provat me dëshmitar dhe nga gjitha këto rrethana. Që nuk ishte i vërtetë që Kastriot Dema kishte qelluar me thik ish bashkëtuesen e tij me qëllim për ta vrarë atë. Okej, Klodi, do ndalojmë një moment këtu. Domethënë, nëse ngjarja kishte ndodhur në orët e para të mëngjesit, rreth orës 3 të mëngjesit të datës 29, në orën 12 televizioni News 24, por edhe emisioni Me Zemër të Hapur kanë qenë të parët që kanë qenë në vend ngjarje, ju e pat pamjet ekskluzive edhe të koleges time Klodiana Xhiaj që ka shkuar dhe ka marr intervistën e Kastriotit në spital nga plagosja që ai ka pasur, por edhe prenoncimin e Karlotës për herë të parë, ajo fliste në një studio mbi atë çfarë kishte ndodhur dhe ne pam edhe plagosin që ajo pretendonte. Ti vet nuk një as Kastriotin dhe as Karlotën, po unjohe me këtë ngjarje drejt për drejt në këtë studio. Jam kurioze të di edhe në punën tënde, çfarë të bëri të nuhasje? Atëherë, bëri nuhasje. Kush është ajo fia e holl që unë them, që ti e nuhate? Atëherë, sikurse dihet tashmë, Kastrioti ishte deri në atë momente ishte në masën e një çështje tjetër penale në arrest në shtëpi. Dhe ishte pra kishte një çështje tjetër të hapur më përpara, për cilën gjykata për shkak të rrezikshmërisë ulet që kishte Kastrioti kishte vendosur që qëndronte në rezortin e tij në një nga dhomat, një nga, le të themi apartamente, se ishte ndarje dy apartamente, qëndronte aty. Dhe më duk jo logjikshme dhe jo normale që Kastrioti bënte një veprim tjetër për dhunë familje ndërkohë që ishte i akuzuar ose dyshoi që kishte kryer një veprim tjetër të dhunës në familje. Për këtë arsye kjo më bëri dyshoj. Aq më tepër kur pretendoi që me datë 28 janar 2021 kanë qenë duke festuar dilindjen e Karlotës në ambientet e këtij rezorti. Dhe ishin 4 persona, të cilët kanë qenë në shoqërinë njëri tjetrit dhe pretendoi që Kastrioti pas ka luftuar me 4 prej tyre, duke u përleshur me to me qëllim të pastaj të godiste. Pra kjo të bëri ishin shumë detaje, diçka absurde. Ishin shumë detaje të cilat duke dhënë aq shumë detaje krijon dyshime të krejtësisht arsyeshme që Kastrioti nuk kishte mundësi objektive të kryejë ato veprime. Aq më tepër, këto fakte u vërtetuan mendje gjatë gjithë hetimit, ku përfitoi nga rastet përshëndes oficerin e policisë gjyqësore, emrin nuk po ja citoj, i cili ka bërë një punë profesionale. Le të them punë profesionale, në fund fundit e ka bërë detyrën e vet, por e ka pasuruar me realitet gjithë ngjarjen. Sepse Kastrioti ishte në spital, po bëhej kthyerja e vendit të ngjarjes dhe ato çfarë thoshte Kastrioti në spital, me atë çfarë policia po bën aty përputheshin plotësisht me njëra tjetrën. Pra ne mund të themi sot që këtu ka fituar drejtësia. Mirë, këtu ka fituar drejtësia, por është drejtësi ndaj një shtetase italiane. Gjë që mori vëmendjen e gjitha mediave tashmë përpara, ky çift njihej të paktën nga audienca, nga shqiptarët, si çifti i biznesmenëve që kishin ardhur nga Italia me atë dashurinë e madhe dhe me atë resort luksoz në zonën e Vil Bashtovës. Por ndërkohë ne tham që Kastrioti ishte në një mas sigurie. Dhe nuk ishte hera e parë që Karlota të paktën e fuste në kurth Kastriotin. Ne do flasim se si e fituat ju çështën dhe se si e mori Kastrioti pafajësinë. Por diçka tjetër duhet themi edhe për manipulimin që institucionet shqiptare të drejtësisë kanë qenë të korruptuara për vite me radhë nga Karlota Dosena. Ja, kjo është vidja manipuluese. Dhe këtu ka një gjithë problemi që është me policinë e komisariatit Kavaj. Sepse deri para pak kohësh, të e them me shumë përgjegjësi dhe me bindje, që ka patur mbështetje nga ana e drejtuesve të atij komisariati ndaj së shtetëse. Dhe si provohet që kjo mbështetje ishte e tejshkashme. Kastriot Dema mund të hapte derën e frigoriferit në katën e dytë të banesës tij, njoftoi policia se Kastrioti po bën zhurmë edhe për 5 minuta, jo 5 minuta, për 3 minuta, shkonin aty dhe thonin çfarë bën. Kemi deklarime këtu të familjarëve të vet, që Kastrioti qëndronte me familjarët e vet në shtëpinë, në apartamentin e tij dhe njoftohesh qëllimisht policia thoi Kastrioti po qëndron me persona pa identifikuar. Aq më tepër gjithë improvisimi se kjo të është çështja që është improvisuar dhe problemi që ngrem me shumë forcë është që kjo do të kishte shkuar sot për ndjeje penale. Do të kishte shkuar për kallëzim të rrem. Po çështja është se janë prova të cilat nga territori shqiptar. Jo, ajo shkon edhe vjen nga territori i Shqipërisë dhe edhe do të paraqitet kallëzimi penal për kallëzimin e rrem që ajo ka bërë sepse kanë dashur të fabrikojnë prova. Dhe momentin që ka ndodhur gjithë konflikti që pretendohet, që ka ndodhur konflikt që Kastrioti është përleshur me gjithë këto, jo vetëm që është i vërtetë ky fakt, por është i vërtetë që Kastrioti është dhunuar dhe është plagosur. Fakt për cilin është deklaruar fajtor. Edhe pamjen që Kastrioti është deklaruar fajtor shtetasi Genti Bermeta, është deklaruar me 6 muaj burg. Okej.
Për goditjen dhe rrahjen në mënyrë barbare të kastriotit. Se si kastrioti del në fakt nga dritarja e dhomës ku po rrinte për t'i shpëtuar agresionit të disa personave. Gjithë stisja këtyre provave, në momentin që ka shkuar policia aty, ato janë trëmur nga prania e gjakut, duke sikur aty ishte bërë nami, ndërkohë që ishin disa prerë me thik në mënyrë gjatësore, në mënyrë të rregullt me njëra tjetrën, fakt të cilën i konfirmojnë edhe ekspertët e mjekësisë ligjore dhe vetë prokuroria. Fakt të cilat ne i pamë edhe në prezantimin e kronikës së sotme, por që janë marrë sinkronet pikërisht nga emisioni që ne kemi bërë me 29 janar. Klodi, do rikthehem se kemi shumë detaje për diskutuar sepse më pret në një lidhje Skype të drejtë për drejtë kastrioti nga Italia për të kuptuar edhe ai se si ndihet që fitoi pafajësinë 6 muaj mbas kësaj ngjarje. Përballë teje është psikologja jone e përhershme Angela Piza. Përshëndetje Angela, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Në fakt nuk dua të ndaloj tek dosja penale apo tek ngjarja e rëndë që ka ndodhur, por ajo që më bën më tepër përshtypje se është emisioni i katërt që ne bëjmë për Kastriotin, përveç Karlotës dhe Tezës në emisionin e parë kanë qenë pikërisht familjarët, vllai dhe nëna në studion e emisionit me zemër të hapur dhe kushërira e Kastriotit, dhe më pas ka qenë Kastrioti në një lidhje të drejtë për drejtë me këtë emision, por sot vjet në ndryshe. Çështja është që paralelisht me Shqipërinë po zhvillohet një proces gjyqësor edhe në Itali për kujdestarinë e fëmijëve. Ndërkohë që Kastrioti paktën herën e fundit kur ka qenë në këtë studio ka deklaruar që nuk i ka takuar as vllajti, xhexhai i fëmijëve nuk mund të shkonte dhe t'i takonte. Pra, Karluta i kishte bërë një blok edhe të fëmijëve në një takim me prindin tjetër siç ishte Kastrioti. Ka manipuluar sepse kemi pafajësinë ti dhe ndoshta ngrihet edhe një proces penal për manipulimin e provave dhe fakteve se u trondit një Shqipëri e tërë dhe u morën me Karlotën, ndërkohë që interesi më i lartë janë këta dy fëmijë ditën e sotme. Do jetë pak e vështirë për ata fëmijë të dinë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri, pse s'ka qenë pranë babai i tyre Kastrioti. Sigurisht që vështirësia me fëmijët qëndron në radhë të parë me prindrit që ata kanë. Të dy, si nga ana e nënës dhe nga ana e babait, në një farë forme fëmia në konceptin dhe në psikologjinë e fëmijës e para mban faj dhe e dyta kanë ndjesinë e braktisjes dhe nuk di se ku të kapet, ku të ketë figurën prindërore më të sigurt. Nuk di në ç'kushte mund të jenë fëmijët momentalisht, ku po qëndrojnë, kush është psikologu ose punonjësi social që i ka marrë në mbikëqyrje për të kuptuar gjendjen psikoemocionale dhe atashimin që ato kanë me njëri nga prindrit. Është e vështirë sepse thuhet që po zhvillohen gjyqje edhe për çështje të tjera në Shqipëri, por edhe në Itali, dhe kjo e komplikon pak më shumë situatën. Fëmijët sigurisht që ndjejnë dhe kuptojnë dhe ndoshta dinë dhe gjëra të ndryshme, sepse sa më shumë do kaloj koha, aq më shumë ato do të kenë interpretime të ndryshme për sa i përket edhe historisë së prindërve. Çështja është që kjo është bërë shumë mediatika dhe në media lobohet nga ana e nënës që është totalisht e dhunuar nga babai i tyre. Tani kemi dy koncepte. Koncepti i parë për fëmijët është babai si bashkëshort i nënës dhe koncepti i dytë është babai si baba. Dhe të ndërthurura këto të dyja sigurisht që bëjnë një komplikacion të gjithë situatës. Po kur nëna ka bërë një rrëmuj kaq të madhe dhe sot e kemi të pafajshëm Kastriotin dhe kemi nënën madje e cila do ndiqet penalisht në lidhje me gjithë sajesën e kësaj situate që ngriti një Shqipëri në këmbë. Specialistët e shëndetit mendor në rastet e divorceve dhe në rastet e kujdestarive vlerësojnë dhe shkruajnë për sa i përket japin verdiktit e tyre për sa i përket shëndetit mendor të dy prindërve. Sa ta aft janë ato në kujdesin ndaj vetes, sa të aft janë ato si prindër në kujdesin ndaj fëmijëve. Mendoj që në Itali duhet të jetë akoma në hetim kjo çështje dhe është një çështje delikate, sepse janë dy fëmijë dhe të dy prindrit kanë patur problemet e tyre, sepse siç është thënë edhe më herët në histori, që ai ka qenë edhe në kushtet e izolimit në momentin që Karlota pretendohet të ketë bërë të gjithë videot e saj manipuluese dhe interpretimin që Karlota ka dhënë në lidhje me bashkëshortin, martesa jo e mirë, dhuna e mëparshme. Këto janë alibi që i thonë të gjithë njerëzit. Okay. Sa dua të flas pak më vonë sepse është tentuar domethënë që në proceset e Karlotës të merrte pjesë edhe ambasada italiane, përfaqësuesi i shtetit italian në Shqipëri. Do ta flas me Klodin pak më vonë gjithë këtë ngjarje, por se si ndihet vetë Kastrioti, lidhemi drejt për drejt me të. Kastrioti, përshëndes.
Përshëndetje të gjithë. Në radhë të parë, falenderoj që u bëre përsëri pjesë e emisionit me zemër të hapur dhe besoj se kurioziteti të gjithatyre që kanë ndjekur zhvillimin e gjithë ngjarjes tënde dhe në një farë mënyrë të kanë njohur si një biznesmen në fushën e turizmit në zonën e Vilbashtovës, më pas u shoqëruan pikërisht me pjesë të imazhit ku ti ishe dhunuesi i shtetasisë italiane, nënës së dy fëmijëve të tu. Si ndihesh në këto momente, Kastriot, që flasim? Tani, realisht, unë me pjesën e kësaj që doli si dhuna, si ai që kisha bërë dhunën, në shqyqyrë doli e vërtetë dhe në Shqipëri, dhe jam shumë i kënaqur për kjo pjesë, edhe se thëmë që jam i kënaqur, nuk e them sepse kemi vuajtur bëra 6 muaj arret shtëpi edhe 1 muaj burg, pa pasur asnjë lloj faji, biles duke qenë i dhunuar, dhe kjo më lën të dëshiroj për pjesën e drejtësisë, po në fund fare ja dolëm me shumë sforcë, sepse 6 muaj ato kanë qenë jo vetëm arrest shtëpi edhe 1 muaj burg, po edhe 6 muaj tjera që s'kam parë fëmijët e mi edhe aktualisht akoma sot nuk i kam parë. Kastriot, sa ko ke në Itali? Me datë 10 kam ardhur në Itali, se me datë 9 mora lirimin, dhe me datë 10 kam ardhur në Itali. Dhe si ndjesh? Më thuaj pak, më flit pak për këtë lirin tënde. Atëherë, pjesa ime kryesore aktualisht është që të shoh fëmijët, sepse këtu me pjesën e dënimit që unë pa drejtësisht mora në Shqipëri, zonja Carlota e ka dërguar me njëherë këtu në Itali dhe ka fituar një gjyq pa qenë unë, pa ditur unë gjë, ndaj fëmijëve. Dhe unë këtu jam i përshkruar, sikur ajo më përshkruaj në fillim në Shqipëri, dhe tani nesër kam takim me asistentës sociale këtu që jam për fëmijët, sepse para se të më tregojnë fëmijët, dojnë të shikojnë mua, sepse jam ka përshkruar si person që du të vras fëmijët e mi e gjitha tjera. Po. Edhe gjëja kryesore për mua tani është të shikoj fëmijët dhe do rikthehem me patjetër në Shqipëri dhe do kërkoj drejtësinë deri në fund, sepse është e pamundur që tani me të gjitha provat zonja Carlota të vazhdoj akoma të bëj intriga edhe të vazhdoj të jetë lirë. Dhe unë këtë do të kërkoj deri në pikën e fundit, sepse nuk më gjanë drejtë. Unë dënohem pa faj, ajo është fakti tani që është fajtore dhe rrinë akoma e lirë. Unë këtë nuk e pranoj dhe do të kërkoj deri në pikën e fundit drejtësisë. Okej, Kastriot, si pas teje ke 14 ditë në Itali dhe të doja të dija, qoftë edhe një telefonat, apo për t'i parë dhe për t'i vëzhguar nga largë fëmijët, e ke bërë këtë gjë? Atëherë, për fëmijët, unë nuk kam mundësi deri sa pse kam pasur një gjyq për fëmijët, ato ishin, biles nuk më kanë futur fare në sallë gjyqit, sepse ishë 99% për vetëm dëgjuar pare dhe për t'i lënë akoma fëmijët asaj, por kur i rrëfeva të vërtetën me fakte, ishin 8 gjyqtarë dhe nga kanë dhe një muaj kohë akoma për të parë komplet dokumentacionin që unë kam pruar të pafajësisë e gjitha gënjeshtrave me fakte që ajo ka thënë këtu në Itali, dhe po presë përgjigjen masi muaj. Po ndërkohë për të parë fëmijët, nesër kam takimin me asistentës sociale, me psikologët që kanë këtu ato gjitha për të parë situatën time, sepse normalisht ato bëjmë punën e vetë, sepse më ka përshkruar si personi që du kërkojnë vras fëmijët e mi. Kam një pyetje, Kastriot, duke qënë se ti e ke quar pafajësinë tënde, vendimin e gjykatës shqiptare, ke kryer të gjitha procedurat dhe tashmë ju kanë lënë një muaj kohë që ato tashtjelojnë gjithë çështjen tënde. Por, Carlota, të paktën në shtetin italian, ka gënyer, thatë ju, do të agodisni gënjeshtrën e saj në rrugë ligjore? Sepse në Shqipëri, avokati Klodiani, që e kam tëftuar në këtë studio Reqi, po më thotë që ju do të andishni në rrugë penale Carlotën për gjithë manipulimin e kësaj çështjeje. Pa tjetër dhe në pikën e fundit, sepse unë nuk pranoj pa drejtsin, unë jam dënuar pa drejtsisht nga fillimi, edhe arresti i parë,
kur ajo hyri me makinë, me mshtypur, dhe unë marë policinë, dhe i patë qenë dhe një urdhër mbrojtje, duke thënë që mund të flejmë bashkë, dhe ajo merë policinë, unë hyrë në burgë. E absurd, ja të shpërgjohën Kastriot, se të shpërgjohën nga anë teknike, që ka ndodhur, Elis? Në gusht të vitit 2020, Kastriot e është këthyri nga Italia. Gjatë gjithë se periudë nga muaj e qershor, që qëndroni me njëri tjetërin, kishin pas ato mos marveshët e para, në muajnë korrik shkon dhe i kërkon gjykatës të kavajës, i kërkon një urdhër mbrojtje. I kërkon një urdhër mbrojtje dhe Kastrioti shkon edhe i surprizuar edhe kam dëgjuar edhe audio në gjyqësore, ku flet me një mënyrë krejtësisht pafajshme, por duke mos e ditur se çfarë pasojë të prodhonte dhënia një urdhri mbrojtje. Dhe ajo çka është më absurde në gjithë histori, është që Kastrioti i prezanton gjykatës se shikon, ne flim bashkë në njëtin krevat dhe nuk e kuptoj pse don urdhër mbrojtje ndaj meje, ndërkohë që nuk ka vend për urdhër mbrojtje. Dhe përgjigja e Kastriotit ka qenë, më duhet ta kem të urdhër mbrojtje. Duke filluar nga qershori 2020-s, që Kastrioti për hirës vërtet disponon edhe foto kur ato qëndroni me njëri tjetërin. Pra si mund pretendosh ekzistencë i marrëdhënie të dhunshme kur ato qëndroni me njëri tjetërin, kishin fotografi dhe këtë përshkrim e ka bërë në gjykatën Itali, që thotë që nga qershori 2020 ka filluar që ti ishte i dhunshëm me këtë ende, ndërkohë që këto qëndronin bashkë me njëri tjetërin. Megjithatë, ka thënë që më duhet ta kem një urdhër mbrojtje dhe Kastrioti ka shkuar në Itali për ta kishte sepse kishte përgatitur një strategji se kush është konflikti, pra ku do shkojmë ne, cili është qëllimi që e bën gjithë këtë punë. Kjo është çështja që kemi humbur neve për të arritur në përfundimin. Ka një problem, një konflikt pronësie. Kastrioti ka në pronësinë vet një objekt. E ka ndërtuar në tokën e tij, në tokën që ka dhënë familjarët e tij, kanë një mbi 20 vite që punojnë. Si sklerëve që punojnë në Itali, dhe dim se si punojnë emigrantët, dhe dim që jetese bëjnë emigrantët, kam punu 5 veta gjdo dit nga 15 orë, nga 16 orë në dit, dhe kanë arrit bëjnë një loj ndërtimi. Duke bërë këtë ndërtim, Kastrioti ka arrit në Shqipëri dhe ka bërë, nuk i më hodhë një investim që ka bërë, ka blerë disa orëndi, të cilat i kanë vënd funksionet të objekti, për cilat ne i kemi thënë gjdo ko mund dinë që ti marrësh. Por që ka ndodhur? Ka iniciuar një proces gjyqësor. Në të njëjtën kohë që ka kërkuar urdhrin mbrojtjes, ka dhe procesin civil ku i thotë Kastriotit, investitorët i objektit jam unë pranare gjithë objektit. Ju s'keni asnjë gjë, sikur Kastrioti me familjen e vet kanë qëndruar me dorën në xhepa 20 vite në Itali dhe nuk kanë bërë asnjë gjë. Dhe erdhi kjo që i luminoi dhe i bëri që këto të hapnin syt, po në tokën e tyre, në objektin e tyre, në një objekt që për hirës vërtetës ne kemi arritur ta zbulojmë edhe nga ekspertizat e shumta që kemi bërë, që ajo ka nisur si një shtëpi banimi. Kastrioti do bënte shtëpi banimi për veten e tij. Dhe më vonë duke marrë dhe miratimin e familjarëve, kanë investuar shumë të ndryshme, puno, pra siç kanë bërë gjithë shqiptarët, siç kanë ndërtuar shtëpitë, kanë ndërtuar edhe rezortin. Edhe nga pamja dhe nga forma që ka rezorti, duket që është ndërtuar me disa seksione, të cilat ne kjo është çështje që i përket konfliktit civil. Pra ky ishte shkaku për cilin. Mirë, bashkëpunim edhe duke korruptuar. Patjetër, ma kishin policinë në dispozicion. Po kishte policinë komisariatin e Kavajës e kishin në dispozicion. E kishin në dispozicion derisa u çmundu, dhe ato u dorëzon. Sepse çka ka ndodhur, ai do të ishte sot ndjekje penale për një veprim. Në atë objekt mungon DVR. Çfarë është DVR? DVR mbas ligjit për masat e sigurisë publike, masa shtetë sigurisë publike. Thuhet se në një vend i cili frekuentohet nga më shumë se 50 persona, sikurse është bari dhe restoranti dhe hoteli, ti ke detyrimin ligjor që të kesh një DVR. Ka rezultuar që DVR-ja mungonte, ka munguar në dy rastet ku ka ndodhur pikrisht ato vetëm ato dy ditë që ka pasur konflikt, pretendohet që ka qenë konflikti, ka munguar DVR-ja. Dhe vetëm për këtë shkak ne i kemi kërkuar dhe policisë Kavaj. Se mendojmë se ne hambar dhe jemi budallën, po ne e kemi adresuar çështën në mënyrë ligjore. I marr ligjin e i kemi kërkuar policisë Kavaj. Bëj inspektimin. Ka DVR ky lloj objekti, ku e ka DVR-n? Merr masat administrative, qoftë edhe penale, për mungesën e DVR-s në dhe sistemit të kamerave në këtë resort, po, në biznes. Dhe çfarë ka ndodhur? Janë mobilizuar në mënyrë të shpejtë. Dhe këtu u pa gjithë bashkëpunimin që kishin policinë. Janë mobilizuar në mënyrë të shpejtë saqë prokuroria ka shkuar në mënyrë urgjente, kanë bërë një kontroll banese, kontrollin e gjithë resortit. Kanë bërë kontrollin e resortit duke mos e përfshi policinë e Kavajës. Kjo ishte gjithë hilja. Në mënyrë që mos kishte dekonspirim të informacionit sepse po vi po kërkon DVR-ja. Se këtu ishte gjithë objekti i konfliktit, gjithë Chelsea. Kastrioti akuzohej për një akuzë shumë të rëndë, mënyrë të përsëritur që mund të shkonte në tentativë vrasje dhe ishin 4 persona, 4 deklarues që pretendonin që kanë qenë në datë 28 janar, që thonin Kastrioti ka bërë kështu, ka bërë kështu, ka bërë kështu.
Kastrioti pas ka marrë thikën, pas Kastrioti ka shkuar dhe shpëleshur me gjithë këto. Fakti që Karlota dhe... në shtetin italian, kjo shteta se ka qenë asistente një avokati, e ka ndihmuar. Absolutisht, absolutisht. Që ndoshta ka... të krijonte të gjithë këtë alibi që shokoi shqiptarët. Kanë prova stisura, kanë prova stisura sepse momentin sigurisht e thash. Kur kanë parë gjak policia, aty janë tromaksur sepse këtu u bën nami. Edhe kishte dhe përgjegjësia dhe policia shikonte përgjegjësinë vet, sepse në vrar një person në dhunë familje, dhe do të kishte përgjegjësi edhe për ata. Dhe me gjithë të luftë që bën Kastrioti, ca e ka nga mbi një vit e ca që e kanë kurrizë të punë. Përveç stresi që ka se duke ndenë në burg, si thonë, sa e në burg ka qëndru gjithë kohës, ka dhe problemin e fëmijëve. Pra, në Italia e prezentohet sikur është një monster, një person i cili do të vrasi. Ndërkohë se nuk është absolutisht e vërtetë ky fakt. Në shtetin italian, ka bërë një gjyqi mungesë Kastrioti, të për këtë punë ka shku që ta qeli të hapi edhe një herë gjyqin. Dhe i thonë, Kastrioti është një vrasës, Kastrioti bën kështu, Kastrioti bën 1001 zezat Kastriotit. Ndërkohë, qëllimisht në mënyrë çnjerëzore, por edhe mungesë të, si thon, tolerancës profesionale, Kastriotin i thonin që banon në Itali. Ndërkohë Kastrioti ishin në arrest në shtëpi e këtu. E thonin adresën dhe gjithë njoftimet i kanë shku Kastriotit atje dhe Kastrioti është që ka vërtet besoi gjykatës, gjykata beson. Me provat që i kanë çuar palët. I kanë thënë që Kastrioti banon në filan vend, në qytet, adresën rezidentit. Sepse Kastrioti është rezident prej shumë vitesh në Itali. Edhe ka sojournën si emigrant i ligjshëm. Dhe duke qenë se kishte një adresë deklaruar aty, thonin Kastrioti adresën zyrtare në Itali e kanë në këtë vend. Dhe gjithë njoftimet gjyqësore shkon aty nuk i merrte njëri. Kastrioti ato bonin qef atje. Edhe fëmijët sot nuk kanë mundësi. Gjithë kjo bëhet për shkak të pronës, por për të marrë pronësinë në Karlota. Sepse ato janë në bashkëpronësi. Dhe ju asnjëherë nuk e hidhni poshtë që Karlota ka pasur një lloj investimi. Një lloj investimi, të cilën i kemi thënë, o merr investimin që takon, që janë disa sende të luajtshme, pa çanën kupton. Unë nëse kam sjellë të shishën, po t'jap lekët edhe lër shishën ose merr shishën dhe largon nga objekti. Dhe duke dashur për të krijuar një lloj situate, për të krijuar një lloj kazu si le të themi që një femër, pra gjitha një femër e dhunuar, ka ardhë investitor italian. Ai 500 euro ka pas marrë mua. Ka mbështetjen e ambasadës. Ai pretendon, diçka pretendon se këtu është absurditeti, që gjykata të besojë që duhet do ta shohim me rregullshmëri këtë punë, do ta shohim me lupsi i thon. Ai pretendon, objekti është bërë në 2013 nga Kastrioti dhe familja vet, thotë unë 2016 kam sjell lek në Shqipëri. Okay. Dhe me këto provat kërkon, duke viktimizu dhe vetën e vetë, duke thënë që unë jam e dhënuar, duke thënë që jam kështu, atë mos dalim tek çështja e pronave, po kuptua që ajo ka dashur po. Ky është shkaku, sepse mori urdhën e mbrojtjes, krijoi një situatë e burgosi Kastriotin. Okej, okay, më duhen të dhëna të tjera në lidhje me këtë dosje, jo për të bërë analizën, por edhe se si ndjehet Kastrioti, sepse nga ky proces rrjedh edhe procesi kujdestarisë së fëmijëve, një gjyq paralel që po zhvillohet në shtetin italian. Këto dhe shumë detaje të tjera të kësaj historie do t'i ndjekim vetëm pas pak, më njëherë pas hapësirës publicitare. Mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Lidhemi live me Italinë në këto momente, me Kastriot Demën. Kastriot, të përshëndes edhe një herë, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Atëherë, do doja të dija, pyetja ime është, nuk të lejohet ti takosh fëmijët, po ti vetë si baba, sepse të ka marrë malli, ke kopa e parë, djali është i vogël, vajza po ashtu, janë 3 dhe 7 vjeç, mund të më thuash pak nga largë, ke arritur të shikosh? Jo, absolutisht jo, sepse pak para se të vija unë, janë munduar familjarët e mi dhe kanë bërë një shkresë plus ke gjykata që sikur janë të ndjekur, ndjehen të friksuar dhe unë nuk duhet të shkoj ke loja atyre, unë po presë që shteti... Nga largë, ose Kastriot, nga largë, ti vëzhgosh nga largë, ti për kënaqësinë tënde. Nuk mundem sepse i majnë të izoluar, po të shkoj ke shkolla, mjafton një foto dhe... Këtu të kuptova dhe të japë të drejtë. Mirë, ndërkohë me Karloton pasi more pafajësinë dhe doli gjithë shka e stisur, e sajuar nga Karlota, ke pasur ndonjë diskutim takime të? Absolutisht jo, dhe nuk s'kam pse. Unë kërkoj vetëm thjesht dërësime, atë nuk kam absolutisht kem asnjë lloj diskutimi, sepse nuk i kalon vend asnjë lloj diskutimi që të bëjmë me të.
Çështja e parë, jo çështja që kemi diskutuar, ke njohur pastaj edhe Klodin i cili ka bërë atë nuhatjen e tij profesionale, zyra e tij avokatore së bashku dhe me avokatë të tjerë e kanë marrë me datën 29 janar pikërisht çështjen tuaj, por dua të qëndroj këtu Kastriot, tek çështja e parë, te ajo e 20 gushtit. Kur Karlota në sallën e gjyqit deklaron avokati Klodian Reçi ka dëgjuar audiot e seancës gjyqësore ka thënë, kur ju i jeni shprehur përballë gjykatës që un flë me këtë dhe kam marrëdhënie të mira dhe është bashkëshortja ime, ajo ka thënë më jepni urdhrin e mbrojtjes se e dua. Për çfarë e donte? Si mendonti Karlota? Sigurisht tani që çdo gjë u pa, ajo kishte parashikuar sepse përpara se të ndodhte çdo gjë, ajo ka pas nisur çështjen e fëmijëve këtu në Itali, akoma përpara. Kështu që ajo vinte rrinte me mua sikur s'kishte asgjë, sikur më kërkoi falje dhe unë ja pata falur. Po ndërkohë ajo këto gjërat po i vazhdonte pa ditur gjë unë. Kështu që kur arritëm ke gjykata, që na erdhi ftesa, ne ishim në mal të morrit, unë ajo dhe një çifti kushuriri me nusën, dhe kemi edhe fotot, më merë shefi policistë të je i ftuar bashkë me Karlotën, dhe i thash çfarë është, jo për duke të bërë gjë mamaja, më përgjish këshu, nuk kam bërë gjë unë. Ndërkohë që shkojmë atje, kërkohë të urdhër mbrojtje, Karlota i thot, ka dhënuar në herë jo, po çfarë do urdhën e mbrojtjes për siguri, dhe unë, pa pasur asnjëherë të bëj me shtetin apo me problematika, me gjyqjet. Dhe i them gjyqtarës, por çfarë do të thotë kjo urdhë mbrojtje? Çfarë duhet të marrësh distancën e këtë? Po ne flejm bashkë, si të marrë unë distancë? Ajo e pyet përsëri Karlotën, është e vërtet Karlota? Po. Por çfarë e don për siguri? Dhe unë nuk kisha asnjë avokat, se pa të bajtur shumë pa i pastër, dhe ajo ju dha urdhë mbrojtjes duke thënë që dua thjesht për siguri. O Kastriot, do të bëj një pyetje mbas këtij momenti. A ke pasur avokati para se të njihe Klodianin? Kam pasur një avokat mbasi që u arrestova me datë 10, një avokat tjetër, po? Që mbasi shokut ma gjetë kështu, unë isha para burgim dhe as nuk e njihja, u njoha pastaj më vonë. Po që ai avokati deri pjesën kur ndodhi 28 janar, më erdhi ke spitali, tha Kastriot, tha unë tha jam djerë i përcënuar, tha nga policia dhe nga gjykata, tha s'm ka ndodhur asnjëherë një, tha unë se majtë dot përsi për këtë. Mendon se të lutem ndalojmë tek avokati mbrojtës. Mendon se është ndjerë vërtet i kërcënuar? Apo diçka tjetër fshihet? Ai më tha, kështu që një avokat kur thotë që unë jam ndjerë i kërcënuar, nuk ka ndodhur në erë nga shteti dhe nga gjykata, tani unë... Po një njeri që s'ka bërë gjë, të lutem, Kastriot, një profesionist që s'ka bërë gjë, atëherë pse do ndjehet i kërcënuar? Me çfarë kanë kërcënuar këta njerëz? Sepse unë jam i sigurt që pse për personat që kishin çdo gjë në dorë, si ke policia dhe ke gjykata, më përpara kanë qenë pro Karlotës dhe normalisht mund ta kenë kërcënuar, unë e besoj këtë pjesë sepse siç kam parë pa drejtësi ndaj meje, unë besoj çdo gjë. Okej. Kastriot, e di çfarë më bën përshtypje? Po shikoja me Klodin në gjithë fashikullin tënd. Dhe pash vendimin e gjykatës së datës 29 korrik. 20 faqe arsyetim. Dhe është për të përshëndetur jo vetëm arsyetimi, por që në krye të seancës tënde gjyqësore ka qenë një grua e guximshme, por që ka deklaruar në ato 20 faqe një mendimin e saj profesional brillant me cilin ne jemi manitur, sepse në këtë studio prej kaq shumë vitesh, prej 17 vitesh, ne shikojmë arsyetime shumë të dobta profesionale, por një guxim të jashtëzakonshëm të një gruaje, të një gjyqtareje, me 20 faqe arsyetim dhe ka nxjerr bluf në të gjitha situatat Karlotën, shtetasen italiane, dhe nuk i ka bërë syri dritë për asgjë, qofte edhe për trysnin që Karlota me disa personat të cilët mund të mos jenë pjesë fare të ambasadës italiane, ka bërë që ajo të japi të drejtën ati që i takon. Dua të ndaloj pak edhe në një sekuencë tjetër, që ne kemi dhënë dhe për para disa emisionesh, se si mbajnë të izoluar fëmijët e tu.
Atëherë, e ftoj regjin ta japi këtë kastriot, sepse do të duhet në të ardhmen, përballë gjykatës. Se çështja mbi të gjitha është çështja e atyre fëmijëve që jetojnë me këtë nën, e cila ka stisur dhe ka sajuar gjithë të histori, dhe babajnë atyre dy fëmijëve me pa të drejtë e ka futur në burg. Dhe ti sot ke marrë pafajsin dhe më pas do marrë dëm shpërblimin. E ndjekim regjia pikërisht se si mbahen të izoluar fëmijët e kastriotit. Sono Dema, sono Albert. Atëre, Kastriot, e pash që undive keq në një moment kur pe e këto pami, është Alberti, vllai yt, xhaxha i fëmijëve, me shumë të drejtë ai shkon poshtë shtëpisë ku mbahen fëmijët dhe thotë që un jam Alberti dhe në citofoni duket pra që nuk hapet më dera dhe Alberti ka pritur me minuta të tëra, gjë që po bëhet edhe me ty. Në këto momente duat, po. Pikërisht edhe për këtë pjesë, Carlota ka bërë një shkresë që vllai im dhe familja ime kërkojnë me vra fëmijët e mi. Kështu që është këtu në Itali, ajo në këtë lloj pozicioni, në këtë lloj mënyre i ka bërë familjen time dhe mua, kështu që do jetë shumë e vështirë tani, jo e vështirë, po që vetëm faktet, sepse ajo çdo fakt të Shqipërisë kundër meje, pa drejtësi u ka dhënë, edhe mase momentane, ajo i ka pruar këtu dhe i ka bërë fakt kryer. Dhe gjykata italiane i din këto gjëra sikur janë të vërteta. Mirë, do zbulohen, sepse thash edhe njëherë, dosja në Shqipëri do vi pikërisht, ju keni prova dhe fakte dhe mbrojtjen tënde në Itali, kërkon të ndërhyj psikologja Angela Peza. Është shumë e rëndësishme Kastriot për ty dhe për fëmijët e tu, gjendja emocionale dhe psikologjike që ju keni përjetuar që nga kushti i vitit 2020. Jemi direkt mbas hapjes nga izolimi i pandemisë që i ka bërë të gjitha këto problemet, qoftë tek familjet italiane, qoftë edhe tek familjet shqiptare, jo, nuk lidhet asgjë. Nuk mendoj që jo, në këtë rast e lidh. Ajo që unë dua që të kuptoj nga historia, edhe pse fëmijët janë të mbitur, djali është 3 vjeç dhe vajza 7 vjeç, duhet të di kur ka qenë hera e fundit që ju i keni takuar fëmijët tuaj dhe si ka qenë marrëdhënia juaj përpara se të kishit këtë shkëputjen e gjatë në lidhje me fëmijët. Atëherë, dita e fundit që unë i kam parë fëmijët ka qenë me datë 23 korrik kur pat ditëlindjen djali që isha këtu në Itali 2020. Po. Të vizitë. Pastaj, me një herë jam këthy Shqipëri dhe kam qenë një arrestuar dhe nuk i kam parë me fëmijët. Mardhënje ime me fëmijët ka qenë një mardhënje e përdiqme edhe ndaj punës, sepse punën e kisha shpijet dhe punën i kisha bashkë, sepse një baba mund t'iki punë gjesë dhe darë, kurse unë i kam pas në mjesë në darë, dhe kam qenë shumë i afrë me fëmijët, sepse unë i dua jashtë mase, dhe kjo është gjëja që më bën që mos t'i fal asnjë gjë Carlotës, sepse nuk e di se si kanë reaguar fëmijët e mi, si janë fëmijët e mi psikologjikisht. Zoti Kastriot, kam parë ndonjëherë dhunë midis teje dhe bashkëshortës? Ish-bashkëshortë? Më falë se nuk e dëgjova. Fëmijët, kam parë ndonjëherë dhunë ose zënë ka midis jush? Absolutisht jo, absolutisht. As tonë të larta midis jush? Pjesa kur ajo, sepse ajo vazhdoi kote fundit pretendon të disa gjëra dhe kishte një tip skizofrenia, sa ngrinë të tonet, unë dilja nga shpia. S'kam bërë asnjëherë para fëmijëve asnjë ngritje zëri absolutisht atë, sepse unë
para gjithë kësaj historisë gënoj fëmijët. Pasaj vjen gjithë çdo gjë. Anxhet lutem merr fjalën se më duhet të komentosh. Me sa nuhas sigurisht në ditët e sotme, ditën e sotme sepse në puntatat e tjera kanë qenë kolegët e mia, zoti Kastriot, zoti Dema më duket i kujdesshëm dhe ka një nuhati për të ndërhyrë në momentin dhe në kohën e duhur. Dhe një nga gjërat e mira që është duke bër është që të gjitha çështjet e tij ai po i ndjek nëpërmjet rrugës ligjore, mbrojtjes avokatëve e të tjera me radhë. Jam e sigurt pak e vonuar, por që do të fitoj të drejtën dhe kujdestarinë e fëmijëve. Pak e vonuar do të jetë. Po e mendoj, sepse nga rrëfimi i gjithçka dhe panoramës së qartë që është bërë për Karlotën, do të jetë ajo që do të çdoj, do ta tradhtoj sjellja e saj, manierizmat e saj dhe të gjitha manipulimet dhe komplotet që ajo do të bëjë në mënyrë të një pasnjëshme, do të jetë e dukshme dhe nga organet kompetente dhe nga pjesa mendoj se një gjykatë në mbrojtje të të miturve siç janë gjykatat në Itali do t'ja japin kujdestarin babait dhe jo nënës, e mendon këtë gjë? Mund t'ja japin nëse zotria do të faktojë realisht pafajësinë e tij që ka marrë këtu në Shqipëri dhe nuk do të merret më me dokumentacionin që ka dorëzuar Karlota atje dhe normalisht mendoj që do t'i bëhet një anamnez, po themi ose një ekzaminim i shëndetit mendor të zonjës Karlota. Nesër Kastrioti ka takimet me punonjësit sociale dhe me psikologët që kanë marrë në pyetje dhe fëmijët për të para tashimin e Demës me fëmijët. Mendo se kjo shkëputje që nga 23 korriku 2020 do sjellë një lloje çedimi të marrëdhënieve të fëmijëve me babain? Po, fëmijët janë të mitur. Çfarë mund të ndjej? Ta paraqitesim Kastriotin. Po. Dhe është për të ardhur keq që fëmia është të mitur në një moshë 3 dhe 7, nuk kanë as prezencën e nënës. Po, nuk e kanë pasur. Nuk e kanë prezencën e nënës. Unë nuk i di ligjet dhe rregullat në Itali se si janë pik për pik për ta komentuar këtë gjë, por sigurisht që di ajo që ndodh në shtetet. Se Karlota i ka çuar në Itali pa miratimin e Kastriotit, ë? Edhe ky është një fakt që duhet dhënë në gjykatë. Pretendimet pasaj që duhet të nxjerrë Kastrioti për të marrë kujdestarinë e fëmijëve. Por edhe kur ta marrë kujdestarinë e fëmijëve, do të ketë prapë Karlota ajo që do ketë ditët përkatëse të takimit. Pavarësisht se tani me anë të dhënave që jep avokati zoti Reçi, thotë gjithashtu që është dhënë një vendim në është një vendim i përkohshëm ai. Vendimi i përkohshëm në kushtet e izolimit dhe të manipulimit. Pra ai mund të takojë fëmijën 2 herë në javë. Po pse nuk e implementohet takimi 2 herë në javë? Kjo është absurde. Po ka një procedurë tjetër, mënyra se si veprohet në Itali për këto raste dhe se si veprohet në Shqipëri. Ka është një procedurë tjetër. Kanë takimin paraprakisht për të parë ato, le të themi, për të bërë analizën që i bëhet personit që pretendohet si personi i dhunshëm. Megjithatë, unë deri tani i dërgova dhe emisionit fotografitë që i kërkonim. Po. Gjatë kohës që kanë qenë që qëndronim njëri tjetrin përpara se të kërkonin të urdhën e mbrojtjes për të provu dhe një herë. Na lër pak hapësirë derisa ti nxjerrim të gjitha këto foto që dalin për herë të parë në studion e emisionit ton. Ja ka dërguar stafit. Ku është? Ludi, e japim një hapësirë publicitare dhe i komentojmë ato foto vetëm pas pak me një herë mbas hapësirës. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Klodi shfaq regjia në këto momente fotot që ju keni çuar pranë redaksisë së emisionit dhe mund të më komentosh ndërkohë që përmbyll edhe komentin tënd në lidhje me Kastriotin dhe parashikimin çfarë do ndodhi me fëmijët e Kastriotit. Po. Okej. Okay. Atëherë ja di pasqyrë regjia. Po. I jep ndërkohë po më nxirrni në wall, ju lutam. Atëherë, këtu është çifti. Janë fotografi, cilët janë rreth muajit qershor korrik, të vitit 2020. Pasqyrohet nga, sepse është bërë screenshot, duket data në cilën është nxjerrë fotoja. E vërteta është që Karlota në shtetin italian kishte filluar që në nëntor të vitit 2019 procedurat për kujdestarinë e fëmijëve. Dhe ky nuk dinte gjë dhe vazhdonte. Ku deri në mars, kur nisën pra procedurat de facto, këto vazhdonin jetën e tyre normalisht dhe ndërkohë në Itali autoritetet italiane nuk e kishin lajmëruar Kastriotin. Nuk kishte dieni Kastriot, sepse rezidencën zyrtare Kastriot e kanë në Itali, po shkonin dhe vinin për bisedesin në Shqipëri. Për bisedesin me qenë se rinin këtu. Dhe gjykata ka marrë një vendim, gjykata italiane, që thot fëmijët të qëndrojnë në rezidencën që ka nëna. Karlota rezidencën e kanë në Shqipëri. Dhe ky është problemi.
të regjistruar sot e ka në ballë në ballaj të rrogozhinës. Dhe fëmijët nën kuptojnë që duhet rrinë me nënën e tyre në Shqipëri. Ndërkohë që ato që ndrojnë në Kremona rrinë me prindrit e Kalotës. Po. Dhe kjo është nonsensi më i madh që ushtrimin e pra privohet babai nga ushtrimi i përgjegjësisë prindërore. Po, dhe i lihet gjyshëve a thua se këto fëmijë janë jetim dhe janë këto fëmijë që nuk kanë se me këtë rritën. Dhe fotot e demonstrojnë më së miri dhe vetë marrëdhënien që ato kanë me njëri tjetrin. Një marrëdhënie e cila është krejt normale, Kastrioti duket krejtësisht i qeshur, duket krejtësisht pa duket le të themi i pafajshëm, se nuk e din që pas shpinës së tij qëndron një grua e cila kishte bërë gjithë veprime dhe kishte thurur gjithë ato kurthe për ta shpën gabim. Në fakt, për qënë transparente edhe me teleshikuesin, ne, zonjës Karlota, dosena i kemi bërë ditën e sotme, edhe një ftesë për qënë pjesë e emisionit me zemër të hapur. Ajo që herën e parë, që ka folur ekskluzivisht në orën 12, në datën 29 janar të këtij viti, nuk ka folur më sa herë ne kemi ftuar për të dëgjuar edhe versionin e saj. Është versioni i parë që ajo ka dhënë dhe më nuk ka dhënë asnjë version tjetër. Edhe sot përballë Kastriotit në lidhje me fëmijët, ne e kërkonim ta kishim Karlotën apo të na thoshte diçka pse ajo sajoj gjithë këtë gjë, por nuk është përgjigjur deri në këto momente. Nëse Karlota më ndjek dhe e di shumë mirë që më ndjek, sepse mesazhi ka vajtur dhe nuk na është përgjigjur, dikush edhe ka lexuar, më njofton në kufje kolega ime Doriana Bezat, nëse Karlota dëshiron të jetë pjesë e kësaj studio, jo përballë Kastriotit, por dhe veçmasti, jemi të gatshëm për ta pranuar Karlotën për të folur mbi këtë situatë shumë të rëndë. Anxhi, si bendon parashikimet dhe në fund më jep mendimin, se jam drejt fundit. Unë e thash edhe pak më parë. E shokuar, besoj sot? Jam e shokuar. Jam edhe për mënyrën se si zonja Karlota ka vepruar. Jam e shokuar për mënyrën se si krijohet një manipulim shumë i madh ndaj bashkëshortëve të babait të fëmijëve, po mbi të gjitha harrohet diçka për këta prindër, që ata që e pësojnë nga kjo histori dhe nga kjo ligësi dhe nga çdo lloj gjëje që ndodh janë fëmijët. Dhe fëmijët në këtë rast janë të pafajshëm. Klodi, çfarë parashikon? Parashikojmë, themë diçka që gjendet fakti. Prap gjykata ka vajës në shtator 2021 i ka dhënë prap urdhër mbrojtje. Shtator 2021? Po tani prap. Para 2 muaj? Para 2 muaj. Po pse ata janë fare bashk? Po s'jan fare pa edhe gjykata. Vjen ajo dhe kërkon urdhër mbrojtje. Po kësaj radhe me çfarë arsyetimi? Me arsyetimi thotë në janar të 2021 pretendo thotë që më ka dhënuar, më ka plagos pra të njëjtat për të njëjtat rrethana që në gjykatës i çuam. Po ngjarin që ne kemi trajtuar. Po ngjarin që trajtuam. Gjykatës i çuam i dërguam vendimin e pafajësisë. Urdhra për pretendimin që ka zonja zotëria Kastrioti ka marr pafajësinë. Dhe nuk mund t'i japësh urdhër mbrojtje si mas në Kastrioti, se nuk ka sens urdhër mbrojtje. Më tepër, as nuk kanë kontakt, as nuk pritet të kenë kontakt, marrëdhënien depersonale me distyre kanë përfunduar dhe vetëm ka një marrëdhënie gjyqësore. Dhe diskutimi që bënim gjykatë ishte, e pyetë gjykata zonjën, keni konflikt me Kastriotin? Jo, tha nuk kam, por çfarë do urdhën e mbrojtjes? Prapë një gjë. Përsëri ta ket. Urdhri i mbrojtjes që kërkon nga Lota është gjithmonë ky. Largimin kërkon që ta largojë nga rezorti. Pra për këtë qëllim që mos ta ket aty këtu. Po pse nuk e do aty? Po nuk e don aty sepse pronësinë aty rezorti ka Kastrioti. Dhe po ta ket ajo që të ketë çelësin e gjithë rezortit, atëherë vazhdon të punon vetë. Pronësinë e gjykatës nuk e ka. Biznesin kush e ka? Kastrioti, gjithçka ka Kastrioti. E ka Kastrioti. Kush është kontributi i Karlotës në gjithë këtë investim? Ka bler ca karrige tavolina pjata. Sa shkojnë? Po mund të jenë edhe 300.000 euro. 300.000 euro? Investim pjata karrike dhe këto gjëra? Po, pra, që është bërë gjithë mobilimi, gjithë edhe ca gjëra antike. Janë gjëra që cilat janë të largushme. Okej, Kastrioti çfarë investimi ka? Ka bërë gjithë ndërtimin. Ka bërë ndërtimin që nga toka që është. Jo, të shikojmë balancat e investimeve, sa i shkojnë Kastriotit dhe sa i shkojnë zonjës. Absolutisht më ka 20% 300.000 euro janë shumë për irt vërtetë. Po janë shumë për një pratë të objektit, sepse është një objekt 1200 metra katror që është bërë që është për gjithë në raport të investitorëve. Raporti investimit ket 22% e 20-30% po themi. Po janë këto janë sendet që cilat largohen, pra ligji thotë, në momentin që këto sendet të luajnë. Ja 75 me 25%. Këto janë gjëra që ti mund t'i heqësh, mund t'i marrësh, megjithëse ne ta themi që janë tua, nuk po e mohojmë të. Po shtetu që unë kam ndërtu, për një sen cilin, a i s'kishe fillu, vinde fare në Shqipëri kur është ndërtu.
Të kuptova. Mirë, megjithatë edhe të kërkosh Kastrioti merr pafajësinë, ti merr gjykata, pavarësisht se dha urdhën e mbrojtjes. Po, pavarësisht se dha urdhën e mbrojtjes, u tregua kujdes me gjykata. Po. Sepse i tha, unë nuk mund të jap urdhër mbrojtje që të nxjerrë të them Kastrioti mos shkote shtëpia që është e jotja. Po mund të jap një urdhër mbrojtje që ti mos ushtrosh dhunë Kastrioti, thjesht një mas parandaluese mos ushtrimi dhunës. Dhe po pse e ka këtë këtë frikë? Po pra, po frikën në kastisur më sepse okay, do të krijoj diçka, do të ketë një argument, do të ketë një argument që ta mbaj. Klodi, më duhet ta mbyll. Falenderoj Klodianin, falenderoj Angelën përpara se falenderoj edhe Kastriotin, e kam Kastriotin ta përshëndesim. Kastriot, të uroj fat. Faleminderit. Dhe të takosh sa më shpejt fëmijët e tu. Në momentin që do takosh fëmijët, besoj se do lajmin e mirë do t'i japësh në këtë studio. Patjetër, patjetër. Faleminderit, të përshëndes, përshëndes edhe gjithata që na kanë ndjekur në transmetimin e sotëm drejt për drejt në ekranin e televizionit News 24 dhe jo vetëm në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për të gjitha komentet tuaja në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram. Na gjeni emisionin me zemër të hapur. Aty mund të jepni mendimin dhe komentin tuaj në lidhje me temën e ditës. Njëkohësisht keni të gjitha mundësitë tona të kontaktit në rrjetet tona sociale. Na gjeni emisionin me zemër të hapur në Facebook dhe në Instagram. I keni edhe të gjitha mënyrat e kontaktit për të denoncuar rastet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio. Të gjithë ju që nuk na ndiqni dot në këtë fashë orari, e keni edhe një tjetër opsion, atë të kanalit ton zyrtar në YouTube, emisioni me zemër të hapur, aty gjeni të përditësuar çdo puntatën tonën. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshim.